Serbia është ndruar në sundimin e një bande grabitësish që ka gjithçka në kontrollin e saj, nga bandat kriminale që bluajnë njerëzit në qepape, e deri te kultivuesit e mëdhenj të marijuanës, që kanë plantacione me madhësinë e 25 stadiumeve të futbollit. Kështu tha kolumnisti, shkrimtari dhe publicisti nga Beogradi, Tomislav Marković. Sipas tij, tani ka ardhur koha që as fqinjeve nuk u intereson se kush është në pushtet në Serbi. Nëse do të ishte dikush me më pak ambicie diktatoriale, pavarësisht se ai ka një politikë të ngjashme ndaj rajonit, mendoj se do të kishte një far relaksimi të marrëdhënieve. Dhe sa avokatia e botës serbe, e cila padyshim është afërt me të gjithë, nuk do të insistohet pas ndërrimit të qeverisë, ka theksuar kolumnisti serb. Duke folur për zgjedhjet e 17 dhjetorit, Marković nuk habitet që disa deputet hyjnë në parlamentin serb nga një listë bartësi, e cila është mjek, por edhe teoricien konspirativ. Në fakt jam i befasuar që Nesterović nuk mori më shumë vota, sepse teoritë e konspiracionit kanë qenë praktikisht pikpamje zyrtare e botës në vendin tonë për 3 dekada e gjysmë, dhe nacionalizmi si matrisë ideologjike dominuese në Serbi, në fakt nxitet gjitha llojet të komploteve dhe teorive konspirative, ku ne jemi thjesht viktima të disa fuqive botërore. Vatikanit, komploteve judeo-masonike dhe të gjithë fenomeneve të tjera imaginare, kurse ne jemi pasiv dhe viktima dhe as pak përgjegjës për të këqia që u kemi shkaktuar fqinjeve tan në vitet 90, theksoi Tomislav Marković. Ai vlerëson gjithashtu se në këtë zgjedhje, çështja e Kosovës realisht nuk ka qenë as pak rëndësishme dhe se interesimi që ekziston në opinionin është shkaktuar artificialisht nga propaganda 10-vjeçare. Sepse le të themi, partia si Serbski Sabor, Zavetnici apo Dveri, kanë prioritet të mos i japet Kosova dhe padyshim që çështja e Kosovës si pjesë e Serbisë është shumë rëndësishme për ta. Gjithsesi votuesit nuk e njohin si çështje të rëndësishme dhe as që ka qenë rëndësishme në fakt çështja e Kosovës, tregoi shkrimtari serb. Duke folur për opozitën, Marković theksoi se opozita pro-evropiane refuzon me këmbgulje të mbajë një qendrim pro-evropian, gjë që sipas tij është absurde. Para së gjithash, është rëndësishme që ata të heqin nga froni vuçë që ndatën poshtin atë në zgjedhje me çdo kusht, por kjo nuk do mund të jetë politik. Politika nuk kupton një grup të caktuar synimesh, vlerash dhe planesh për të ardhmen e këtij vendi, dhe më duket se kjo disi mungon, potencoi Tomislav Marković.